Ta nisim pak ndryshe. Më thuaj ti si e shikon mamin në program. Si e ke parë mamin gjatë tyre javëve, sa mërzitesh, sa kënaqesh, të mbështet si që duhet, e të pron do njëherë, më thuaj pak. Jo, mami nuk e të pron, por nuk është normali dhe themi që një fëmijë ti dëgjoj ato debatet atje dhe më vjen shumë keq që mamin e shikon njëherë me lot në sy sepse përpiqet që t'i japi gjithë mirat për mua dhe ndonjëherë ato debatet nuk më pëlqejnë dhe shumë atje. Sa e bukur kjo ta dëgjosh nga një fëmijë edhe fantastike fare në kohën kur ka vetëm debate në ekranet shqiptare, mami, goca që mërzitet kur ti prekesh, kur ti qan dhe thot që debatet nuk duhet ta mërzisin mamin. Por në fakt është e pashmangshme mërzitja të kap emocioni garës, batutat, ato komentet me zonjave, më trego pak. Dhe sa i prisje ti që her pas here ti ishe në fokus të debateve? Atëherë, kur e nisëm këtë eksperiencë me të drejtën nuk e prisnim të ishim kaq shumë në fokus si unë dhe Kristina, po më shumë Kristina, sepse emisioni është për fëmijët, është për mamat. Na ka kap rrjedha me të drejtën, prekem shumë nga debatet, pavarësisht se çdo nën ndonjëherë del nga vetja për të mbrojtur fëmijën e vet. Kjo tashmë dihet, çdo prind bën të pamundurën që ta mbrojë fëmijën e vet në mënyrën më të mirë. Por që debatet nuk janë të mira. Si shikon ti veten nga shtëpia, kur i transmetohet programi, kur e shikon në YouTube, je kritike ndaj vetes tua? Aktës duhet ta kisha thënë. Për sa i përket fjalëve nuk jam dhe shumë kritike, por toni të zërit jam pa kritike. Ndoshta duhet kisha përdorur tone më të ulta, ndoshta me tone më të ulta, ndoshta mund kisha gjetë të drejtën më mirë ndoshta ndonjëherë. Dhe mund ta kisha mbrojtur edhe pak më mirë Kristinën. Pendohem ndonjëherë, por nuk pendohem për vetë faktin që e kam mbrojtur Kristinën ashtu siç duhet. Kristina, mami ka qenë protektive, mbrojtëse ndaj teje në gjithë rrugtimin tënd të kërcimit. Ti e ke nisur në Vlorë, ti e ke pasur evente të rëndësishme, çmime të rëndësishme. Keni ardhur në Tiranë, mami po sakrifikon, ka ardhur në Tiranë për ty, për të kaluar këtë eksperiencë tet ka mami. Si e ke parë mamin si shoqe krah teje? E shikoj një shoqe shumë të mirë që ka bërë një sakrificë, jo vetëm mami, po dhe babi që është akoma në Vlorë, është një sakrificë vërtet shumë e madhe, por vërtet e madhe. Është kjo fuqia për t'ja dalë e për të menduar fitoren, sakrifica që bën mami, babi, familjarët? Po. Mami, më tregu pak, në cili moment ke thënë, vajza ime do bëhet, ku e ke ndjerë ti atë dëshirën e saj me kërcimin, sa ajo është marrë që e vogël, për publikun që ndoshta nuk e di historinë e vajzës, si kanë qenë ato ngacmimet e para në shtëpi që ke thënë, ndoshta dhe bashkëshortit, po do ta bëjmë balerinë? Atëherë, as unë as bashkëshorti nuk kemi lidhje fare me kërcimin, me të drejtën. Dhe ishte një surprizë. Pa, ma që të dasëm kërcen ti për qefin tënd, apo jo? Po, vetëm veç të dasëm. Nuk kemi lidhje me kërcimin edhe muzikën, por Kristina më shumë të vogël, një vjeçë, dy vjeçë në shtëpi, kërcente shumë. Dhe duke u rritur pak nga pak, fillon të më thënë që kuptonim që kishte goxha vesh muzika, përveç se çdo fëmijë që kërcen, se të gjithë fëmijët kërcen në përshpi. Kjo është e padiskutueshme. Moshën e vogël kur janë dhe gjithë kohës për... Të gjithë kërcen. Në moshën 5 vjeçare, Kristinën e kam çuar në qendrën kulturore të Vlorës. Më pëlqente që ta angazhoj fëmijën tim, që mos të jetë domethënë vetëm në shtëpi dhe shkollë, po të merret edhe me diçka tjetër. Dhe e çova në qendër kulturore. Aty në fillim Kristina është marrë pak me valle, sepse në qendër kulturore më shumë siç do zakonisht në qytetet e Shqipërisë dhe... investojnë tek valle dhe bëjnë mirë se duhet të ruajnë po, traditën. Vetëm muajt e parë dhe më than profesorët atje më than kjo fëmijë nuk ka talent vetëm për valle, është e mira që ta ndjekësh në kurse të tjera për kërcime moderne, klasike, gjëra të tjera, zhanere të tjera, sepse ka goxha talent. Dhe aty morën iniciativën, e kalova Kristinën në kurse private. Dhe derisa erdhëm tek programi ka mami. Ke disa synime ti e rritur me konceptin që duhet të jesh fituese patjetër në garat që shkon apo edhe gjithçka çfarë ndodh në sugjerimet e profesor Albit, të stafit, të shkollës së Albit janë fitore për ty? Synimi im nuk është vetëm fitore, por që unë përdor një frazë unë jam rritur me të kamamyu dhe besoj se kjo është gjyja ime në fokus, që dua të rritem akoma. Nuk është fitoria e emisionit veçoria ime, por është që edhe dua të rritem. Si e shikon ti konkurencën atje? Je sinqer të thuash si është konkurenca, si janë konkurentët e tjerë, fëmijët e tjerë? E mendon ti veten fituese? Je ti fituese atë kamamyu? Se di, edhe mund të jem, por konkurenca është shumë e fortë, sepse
ka balerine të themi që janë trajnuar nga dikush dhe unë jam thjesht jam marrë me kurse private ose vetë. Jam marrë me veten time vetë. Mami, duhet pa tjetër ta mendoj ajo fitoren, si print për ty është rëndësishme të shijoj një eksperiencë, apo ta ushjesh, po, ti goca ime, vajza ime, je fituesja. Jo, absolutisht, unë asnjëherë Kristinën nuk ushime të tilla idenë në kokë, i them vetëm puno fort, që çdo e shtunë ajo ta fitoj atë sfidë, por jo që të eci me idenë që unë do ta fitoj këtë spektakël. Ajo e tha shumë mirë, një falenderim shumë të madhe meriton profesor Albinako dhe trajneri asaj Dori, sepse ne kemi ardhë nga Vlora dhe ka qenë një mundësi shumë e mirë për Kristinën, mundësia që ka dhënë të kam mami yll. Dhe si që tha Kristina, Kristina është rritur shumë bashkë me emisionin të kam mami yll. Dhe kjo besoj që në fund të ditës është me vlefshme, është me vlefshme sa një trofej që do marrë çmimi i parë në fund. Por ama nuk e di sa sinqert a jeni, e ke mentuar ti, e ke projektuar fitoren e Kristinës në këtë program? Unë Kristina mbylli veshët nëse do, po ta gjej në të fitoren e Kristinës e kam projektuar vetëm që ajo të eci të punojë në Akademinë e Albinakos. Në cilin debat ti e ndjere mërzitur, ndoshta edhe e fyer? Është diskutuar një veshje jote, për shembull pse e veshur si djalë, mos gaboj, është diskutuar profesioni jot, jo ti ekonomiste, jo po je kamariere. Ka diskutime që ne tani ne e diskutojmë edhe i lexojmë në portal dhe themi vërtet ka shkuar deri këtu debatet, i ke pritur ti këto debate? Që shkojnë dhe në lëkurën personale? Dua të sqaroj diçka për të gjithë publikun, sepse ndoshta publiku keq kuptohet, sepse shikon nuk vetëm... Nuk është të jesh kamariere, e? Jo, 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 nuk doja të dilja fare aty në atë kuptim. Doja të dilja që publiku ndo njëherë nuk na kupton reagimet tona që bëjmë të shtunën e emision, por ne kemi goxha ko që rrim bashkë me mamat, sepse... Janë të egzageruar dhe publiku kohos... të thotë që ju si nëna e egzageroni. Dhe ky nuk është faj produksionit, sepse ju jeni aty dhe për personin vetë. Jo, absolutisht, produksioni nuk ka asnjë faj në këtë mes. Janë vetë mamat që diskutojnë të tilla muhabete si brenda... E ke egzageruar ti? Jo, nuk e kam egzageruar, sepse ka që është më e pakta që unë kam thënë. Përveç intrigave që bëhen jashtë kamerave. Bëhen shumë intriga? Po. Flitet gjithmonë në programe reality, jo vetëm tek të kam amyll, po në programe reality që konkurentët apo pjesëmarrësit bëjnë intriga. Në këtë rast, thuhet për mamat, sesa për fëmijët që janë atë çiltërsinë e moshës. Ti thua që janë nënat që bëjnë intriga aty? Po unë s'mund të akuzoj fëmijët, fëmijët janë të gjithë jo, të pafajshëm. Jo, jo, nuk po them nënat mendojnë që bëjnë intrigat, kush i bën? Pse bëhet intriga? Normale që nënat. Çfarë të ka dhëmbur më shumë nga përballja me to? Diçka që ka qenë të padrejtë ndaj teje? Fakti që përgojojnë një fëmijë 12 vjeç, kaq, nuk asnjë gjë tjetër nuk më përfshin. Kur mami mërzitet shumë, ç'ndodh tek shtëpia juaj, tek mbrëmja juaj? Kur jeni vetëm të dyja dhe askush tjetër, e kanë tepruar me mamin tënd, e kanë ndjerë ndonjë që ke thënë, ej, dëgjoni se jam unë super power, mos masumoni mamin. Normal, po si që thashe më parë, nuk është gjë e mirë që unë të shikoj mamin ti me lotë në sy që qanë për mua, për ofendimet që i bëjnë, ose intrigat të temi, që i akuzojnë se ka punuar gënjen për profesionin, apo flasin për mua mbrapa krave, kjo që nuk më pëlqen, me thënë të drejtën. Në fakt, se mund të gënjeti për profesionin tënë, se unë nuk e kuptoj. Nëse do të kisha punuar dhe kamariere, të themi si që kanë të në to. Pse do të ishtë, do të duhet ishte në ekran, ka i turp të thua që kanë punuar kamariere. Ishte gjëja më absurd dhe që mund të mendoni të tjerë që unë mund të gëjë, sepse fundi fare do dilja në televizion, do me thënë do isha në një reality show, që fundi fare do më njihni njërës dhe kush do më njifte do reagon të qofse unë do kësha gënyuar. Dhe nuk e kuptoj këtë... Ky është sulmi më i padrejtë që është brenda teje, kjo e profesionit? Këtu jenë nduar më shumë, kjo të ka dhëmbur më shumë? Jo, jo, nuk ka dhëmbur fare, kjo janë, më ka dhëmbur vetë fakti pse duhet të merren me jetën time. Do me thëmë pse duhet të përgojohet jeta ime, se unë qëfar kam dashur të theme, kam thënë hapur, dhe e kam thënë gjithmonë në kamera. Dhe diskutimet që kam pasur, sepse ndonjëherë jam gjykuar që pse nuk i ke sqaruar këto muhabete jashtë kamerave. Por pse duhet i bëja dhe unë të tilla gjëra siç i bëjnë ato jashtë kamerave, intrigat, unë zgjodha t'i bëja para kamerave. Pra, ke vendosur t'i bësh në spektakël para publikut dhe kështu të marrë punë. Babi çfarë thot? Se mami t'ka yll ledi, po babi? Edhe babi m'ka yll, po... Mërzitet ai kur ju të dyja zonjushat e shtëpisë mërziten? Tani dhe ai mërzitet, por gjithmonë e kemi pas për kraje, gjithmonë. Okej.
sa më pëlqen me qetësinë tënde dhe me shkëlqimin e syçkave. Të falenderoj që ishe në program, mami, të falenderoj shumë që ishe në program edhe që shuam këto debate ndonjëherë absurde, po kamariere, biznesmene, politikane apo fish. Rëndësi ka Kristina në gjithë Kristina të shkëlqejë dhe të bëj më të mirën. Ne do të shkëputemi, do të takohemi nesër, ka nisur java shumë mbar me pak shi, po punë madhe fort. Qëndroni para ekranit në ABC. Kalofshi bukur.